Доктор. Урно. Сим как опыта мерзоне. Ти доктор смут. Та ще їм доктору не му сму сму, а? Пой, спе дивло, на що да сам кара ме по? По палі де му дър. Е, мърдіве, па ти ти ме са ниен ком контакту не, а ти са ме са ниен ком... Па ти са са смунет е, а ти са са инфекционет, смунет, а то не гдвеси, а е механик, а е мекаш, е, а е инфектош. По, кьо ш ниен е грепилет. Та ж вен меку, куди са, нюк дикуш аш. Не буне лека ниекціон, але шоним, узбой дерти. Hajde sa kibe. Parti i miru ka botën kirurgia. Shumë. Hajde, kërëm shtë asë një vajnë. Pojnë për cokljana? Bandit! Doktor, bërë. Bërë, bandit që këtë. Le telefonin. Është koha për një kësien. O, shpetë për këtë vlak, bërë. E, unë vanun pak, anë ju një parti të hatashëm shtë. O, po, po, vajtë të një. Doktor, alkohol për dezinfektim s'kemi. Alkohol për dezinfektim s'kemi? Së pot mave. Pro, me kemi pina kolegë dhe kemi përzimë, uj. Hajde, vazhdo, vazhdo, se pijama e në dezinfektor një injekcionin. Vazhdo ti. Ibe ka dole për porë zotin. E cëti. Oh! E ke dojnë, mes se vazhdoj injekcionin, bandit, pagesin lo, shpejt. O, kuja. Injekcionin i kinë trup, sa kibje zgudzëm e vërkur kurqo. O, e ke për doktor, e ka se tut në bre. Pagesin. O, e ke për doktor, si për thejet. Jo, jo, nuk thejet, pagesin bën, e se nuk ta bëj injekcionin, pa bo pagesin. Ti ik qëfar bandit ishe. O, se më kushtim e Po, bet mramë bërë, barë nga blevë që t'ju. Barë nga nuk blevë, nga shesim. Po... Qesh! Qe, mandit? Po, mblëm bërë. Qe, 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 qe. Ma ka lajnë, barë, 20 euro, 1 sekund punë, ma, 1 sekund, cek, cek. Shkojme në qëtër sa kipe? Doktor, pacienti në gjumë koka. Pacienti në gjumë? Halojmë. Shë pëllu të me bo, pacienti në gjumë në milonë punën, a? Mës me fitu parë, a? Ti më shelim spitalin kret, ordinance, në kret. Dy herë ti bira mire, dhe me fletë dhe mës me fitu para. Mës pa thonë para. Jo, më i sa kibe e bëjone, se ti e qyqe. Ik. O, doktor, plesi atëra, së bëjnë shumë jam, bre. Ondër, ondër e, agim. Jo, shk. O, e, këma, bre. Injekcionin e kim trup. O, e, ke. Jo, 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 një zeqe në shama. Jo, shk. Pa dhe vazhdo në gjumin, ka i makt. Parët mas pari. O, që, bre. Mës mi hjap dy zetë. Jo, jo, njo, njo. Pa më mashtron ti ku po kishe. Kryo sa kibe? Aj, kryo shko kërdaj. Hajdi. E, që. Po, kry. Qështë e shkëtu? E dhe njërë kemi. Sini? Që e gjeni fika, shumë libri i mirë, ka kanë libdu fërë të shokë. Vashdo sa kibe. E di, e di. Nisë një letë, një ka vanë trama këto, shtu, shtu, shtu. Po, kry? Sëve. Që e sa kibe, veç që më katav në veshën që sa raste, veç që tu përparu. Pse për përparan? Për bën prova njerës gjallë. Në për njerës, jo në për kukla që kini bu prova ju në shkolla tje. Njerës, ja bën një desë punë madhe, prova shën të pësu njëri. Shoki që të pages. Edhe për me për kërkën por, a? Normal që po, njëri ti, njëri aj, njëri kjo, njëri une. To njëmi njerës, nuk për në bot alime njerës në Kosovë, klutëm. Kurden. Doktor, a? Une. Doktor, e kom një skjerë me ty. Edhe unë një mjek. Nasht, me zgodë kompres. Është nuk o zanë atë i keqë. Du me të regu se e kry këtë detyrë së kur ti. Edhe di, por të mirë të pashë se qysh dhe probe ti me këta dy pacienta. Po, ati të parët ja bomen onë në djetë. Po, po. Kësa kibja. Ja bomen, po, po. Ky ishte në gjumë, ky ishte në gjumë. E më dhimët, më dhimët qysh me aprish gjumin. Edhe që Lizat janë në gjumë e veprën ma shpet për penicillinë. Pash, doktor, pa ti morë 20 euro, edhe këti e lupë 20, tash pime e pi kërko 20 euro. Nisoj 60 dhe hecën. Doktor, unë e di që ti nuk i drejti më ne kërku para njeve, se këtë medikamentet shka janë në spital janë të dhurur nga UNICEF-i. Kështu që të du më konë falas. A kuptum, zëtëri koleg? Koleg, po më thua? Në këtë rast, koleg jam unë e këtu, vetë me veti. Vicë unë jam koleg. Ti nuk je koleg, mo, ti nuk je me këtu. Ti je pacient. E përderi sa je pacient, nuk bënd ti me ditë shumë jo UNICEF-i, jo pa pare, jo me pare. Që ti paret, 20 euro.